Në rajonin e sektorit për punë të mbrëndshme të Tovës, dje nga ora 6 deri në orën 10 në lokacione të ndryshme të Gostivarit dhe të Tovës janë kryer aksione kontrolluese, ku në fokus kanë qenë automjetet që kryejnë transport publik të nxënësve, kryesisht autobusat, minibusat dhe taksi furgona. Kështu bëjnë të ditur nga policia nga ku theksojnë se gjatë kontrolit janë konstatuar dhe sankcionuar ligjërisht gjithsej 16 shkelje. Dy automjete nuk i kishin dokumentet e nevojshme për transportin publik dhe pronarët e tyre do të përbadhen me parashtresa si pas nenit 284A të kodit penal. Në tre automjete është konstatuar mbi nga Dy shofer nuk i kishin qartifikatat mjekësore dhe gjatë drejtimit të automjetit kanë biseduar në celular. Një shofer nuk e ka përdorur rripin e sigurimit, nuk e ka respektuar sinjalizimin rrugor dhe nuk e ka ulur shpejtësin para udhkryqit. Gjithashtu, katër persona në këtë automjete nuk kanë pasur maska mbrojtëse në fytyrë, përkatësisht nuk i kanë respektuar masat dhe rekomandimet e qeverisë për mbrojtjen nga përhapja e COVID-19, njoftojnë nga policia. Dërka që në të dovë janë sankcionuar edhe 16 automjetet të parkuara në mënyrë të palishme, për të parkuara gabimisht, 4 personat janë kapur duke drejtuar makinat, pa kaluar provimin për patent shoferi dhe lojet e tjera të kundërvajtjeve në komunikacionin rrugorë.